Iga Daniela ni. Sa plan e bukur kjo që u mbyll derën. Po turbo. A mos ke fokus? Jo, se është ty vendimi? S'kam çfarë them. Se është ty vendimi, avokat? Për shpallje. Për shpallje? Kërkoj kohë gjykata? Po, kërkoj kohë. Për kë ishte batuta, kështu e han të gjithë. Për kë ishte batuta, kështu e han të gjithë. Pa shumë më tha veta e kështu han të gjithë, e ka thonë kur hy live.